Në tetor të vitit 2002, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave të Shqipërisë në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave të Shtetit pranë Kryeministrisë së Turqisë, me kontributin e ambasadës së Turqisë në Tiranë, hapën në kryeqytetin shqiptar këtë ekspozit. Në të janë ekspozuar 48 ferman sultanor që janë prone arkivit qëndror të shtetit, si dhe 70 ferman të tjerë, që lidhen drejt për drejt me Shqipërinë. Janë fermanët që kanë mbetur e që ruhen edhe sot e kësaj dite në arkivin shqiptar. Hapësira balkanike ka zënë një vend të veçantë në perandorinë osmane. Njerëzit e kësaj hapësire në raport me portën e lartë kanë luajtur një rol të rëndësishëm në qeverisjen e kësaj perandorie. Ky intensitet komunikimi midis qendrës së perandorisë dhe një prej periferive të saj më të largëta tregon se hapësira shqiptare në dukje e shkret ishte një vend të ngjarjesh. Nga mjergullat e kohës, për këto hapsira, vijnë deri në ditët tona si dëshmi originale dhe të padiskutueshme, këtë ta ferman për Shqipërinë dhe njerëzit e saj. Çdo vulë dhe stem përfaqëson një perandor. Kjo është vula dhe firma e sultanit, pasi kur dërgonte një ferman porta e lartë, sultani nuk hidhte firmë. Sergide ortaya koyduğumuz fermanlar hem Arnavutluk tarihinin aydınlatılması açısından son derece önemli. Ekspozit paraqitjen rreth 70 ferman të portës së lartë që kanë lidhje me Shqipërinë dhe që ruhen në arkivin qendror të Kryeministrisë së Turqisë. Këta ferman fillojnë nga viti 1400 dhe vazhdojnë deri në vitin 1906. Ato kanë të dhëna të padiskutueshme për historinë e këtij vendi. Në fermanet që ju shikoni, janë evidentuar ngjarje të rëndësishme për popullin shqiptar. Duke ju referuar këtyre fermanëve, mësojmë gjithashtu mi raportet që ka pasur porta e lartë me vilajetet shqiptare. Në administratën osmane kanë punuar shumë shqiptarë. Nga 40 vende me të cilat perandoria osmane kishte lidhje të drejtë për drejtë, Shqipëria zinte një vend veçanë, jo vetëm me pozicionin e saj strategjik, por edhe për ngjarjet e shumta që ndodhin këtu. Në kushtet e mirë kuptimit dhe të marrëdhënieve të mira që kemi me arkivin shqiptar, këtë radhë sollën fermanët që kanë lidhje me Shqipërinë. Por në arkivat e Turqisë ka mjaft dokumente për vendin tuaj. Arkivi ynë është i gatshëm që këto dokumente t'i vënë në dispozicion të studiosëve shqiptar. Ortak hazineleridir. Ayrıca insanlığın önemli kültür hazineleridir. Në krahasim me vendet e tjera ballkanike që kanë qenë pjesë e perandorisë osmane, rezulton se në Shqipëri numri i fermanëve sultanor është tepër i madh. Kjo do të thotë që mbritja e një fermani në Shqipëri ka qenë ngjarje e zakonshme. Ky numër i madh fermanësh vërteton se lidhjet midis hapësirës shqiptare dhe kryeqytetit perandorak kanë qenë të vijushme dhe të një rëndësie të tillë, saqë nuk mund të shpreheshin me dokumenta të tjerë dosido, veç se me ferman sultanor. Kjo ekspozit përmban vetëm ferman. Fermani, si kur se dihet, është një dekret. Dhe nga vetë
tipologjia e këtij lloji dokumenti bën pjesë në elitën e pasurisë arkivore. Një ferman nuk mund të bëhet nga kushdo, nuk mund të bëhet kurdo dhe për kudo. Një ferman bëhet kur ka ngjarje dhe kur ka zhvillime të rëndësishme. Në këtë ekspozitë janë 130 ferman. Nga këto 130, 100 kanë të bëjnë drejtpërdrejtë së drejti me historinë e Shqipërisë. Më i hershmi prej tyre është i vitit 1448. Vetë ky fakt është shumë i rëndësishëm për historinë e Shqipërisë, sepse tregon se në këtë vend ka pasur ngjarje, ka pasur zhvillime. Nuk ka qenë një vend i fjetur, nuk ka qenë një vend që nuk e njihte kulturën, përkundrazi ka pasur një elitë kulturore që dinte të komunikonte me shijen e metropolit. Disa prej këtyre fermanëve janë të vlefshëm jo vetëm për të bërë këtë ekskursion në për 500 vjet histori, gjatë së cilës populli shqiptar ka qenë pjesë e perandorisë osmane në kuadrin të Turqisë evropiane, por edhe për të rivlerësuar referencat e vetë burimologjisë të historisë tonë. Ka ferman të cilët të bëjnë detyrimisht të mendosh rreth disa konkluzioneve që janë arritur në historiografinë shqiptare. Ferman që kanë të bëjnë me raportet demo-fetare, demo-kulturore, demo-rajonale të këti vendi. Për shembull, ju këtu do të gjeni vetëm për qytetin e Delvinës 7-8 ferman, me anë të cilëve merret në mbrojtje pronësia të krishterëve. Sikur se dihet, në historiografinë shqiptare ka një tezë të ngulitur që gjithë procesi i ndryshimeve fetare në Shqipëri është bërë me forcë. Mirë po, kur ke një fakt të tillë që në mënyrë të vijushme ka ferman sultanor që mbrojnë interesat e krishterëve, faltoret e krishterëve e të tjera, duhet shkruar problemi që a është e vërtet kjo dhe duhet relativizohet pak e vërteta në lidhje me këtë çështje. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për raportet demoetnike. Ka mjaft ferman që kanë të dhëna për, jo vetëm ferman, ka edhe dokumente të tjera që kanë të dhëna për këtë çështje. Në një farë mënyrë, kjo ekspozitë është jo vetëm një vepër shkencore, jo vetëm një vepër arkivistike, jo vetëm një vepër arti, sepse sikurse e shikoni këtu ka miniatura nga më të shkëlqyrat, ku çdo shenjë ka një vlerë simbolike, ka edhe një domethënie. Pra jo vetëm vlerë shkencore, arkivistike dhe artistike, por përbën një pasurim absolut të fondit arkivor të Shqipërisë. Jo pasurim relativ. Hyn dokumente të karakterit elit që nuk bëhen kurdo dhe që dëshmojnë ngjarje nye në historinë tonë. Çdo ferman fillon me fjalët: i ditur i më të diturve, i larti i më të lartëve, i plot fuqishmi i më të plot fuqishmëve, unë sultani i perandorisë më të madhe në botë, urdhëroj. Pas kësaj ligjërate shtjellohet çështja. Në fund, fermani mbyllet me formulën: unë kështu gjykoj e kështu të bëhet. Asnjë të mos kundërshtoj. Të gjithë të bindet. Fermanët që ruhen në arkivat e Shqipërisë, ashtu si pjesa më e madhe e dorëshkrimeve sultanore, janë plotësuar me gërma ari. Ato kanë përsosmëri stilistike dhe elegancë në të shkruar. Ato dëshmojnë rafshin aristokratik të komunikimit zyrtar midis portës së lartë dhe administratës vendore. Siç shihet, fermanët janë dokumente me rëndësi për të ndriçuar vetë kulturën zyrtare të kësaj perandorie. Shkruesit e fermanëve sultanor duket se kanë qenë kadilerë të Zotë, të zgjedhur e me një kaligrafi të përsosur. Pjesa më e madhe e fermanëve, përveç në nënshkrimit sultanor, kanë edhe mjaft miniatura që meritojnë të studiojnë si art i zbatuar. Edhe vetë shkrimi nuk është thjesht një shprehje teknokratike, por një art i zbatuar. Kjo traditë dokumentash tregon se në çdo kohë, duke përfshirë edhe periudhën kur Shqipëria ishte pjesë e ish-perandorisë osmane, në Shqipëri ka patur një elitë që jo vetëm i lexonte kumtet e kryeqendrës, por edhe rronte me shijet e saj. Po që shkruhet në këta ferman për Shqipërinë? Porta e lartë, me firmën dhe vullnetin e padishahut, ka sjell në faqen perëndimore të Ballkanit si hariqe dhe gjëma të mëdha, gradime dhe shkarkime, emërime pranë portës së lartë e syrgjynosje në shkretëtirat e Anadolit, dhurim pronash e grabitje pasurish, lavdi dhe tut, gradat të larta dhe koka të prera. Sultani me një firmë kishte në dorë jetën dhe vdekjen e individit, të popujve dhe të kombësive që bënin pjesë në këtë super shtet.
Nga përmbajtja e këtyre fermanëve, mund të nxiren mjaft të dhëna për vendin dhe rolin e shqiptarëve në raport me portën e lartë, për rolin që kanë luajtur ata në qeverisjen e perandorisë, për marrëdhëniet midis vilajeteve, për gradat dhe oficet që kanë gëzuar shqiptarët, për marrëdhëniet ndërfetare e tjerë. Këta janë 4 fermanët më të hershëm original që ruhen në arkivin qendror të shtetit në Tiranë. Ky ferman i përket vitit 1484. Ai mban burën e Sultan Bajazitit. Në të shkruhet se tokat e Katundit Bithkuq i dhurohen Ilias Bey Mirahori. Ky dokument mbahet edhe si akt i themelimit të qytetit të Korçës. Për merita dhe trimërit të treguara në luft, shqiptarve u janë dhuruar timare, toka, buke e kullota. Gati gjysma e fermanve bëjnë fjalë pikërisht për një gjë të tillë. Porta e lartë dhe vetë kreu i perandorisë osmane kanë qenë tepër të kujdesshëm kur vinte puna për Shqipërinë. Në një ferman të vitit 1618, Sultani i falte familjes Bijaku në Elbasan disa prona. 2 vjet më vonë, po ky sultan i dërgonte një ferman kadiu të Elbasanit për të verifikuar ankesat e popullit ndaj familjes Bijaku. Në vitin 1699, me një ferman të veçantë, sultani ndalonte ushtarakët për të marrë tokat e kishës së Delvinës. Në këtë ferman shkruhet: Zoti jashtoftë të nderin prefektit dhe kadijut të Delvinës. Sa po të mbri ky ferman, mësoni se priftërin të kishës sa ati vëndi, më janë ankuar se tokat e tyre kërkon të amaru shtria. Priftërin të janë lutur madhërisime të ndalohet një gjetil. Sa po të merni këtë ferman, ju urdroj të verifikoni gjithë regjistrat. Nëse priftërin kanë të drejt, të ndalohet me njëherë ndërhyrja e ushtrisë. Unë kështu urdhëroj e kështu të bëhet. Në vitin 1701, me një ferman të veçantë, sultani u njitë priftërinjve të Delvinës të drejtën e zotërimit të pronave të kishës. Aq e kujdesshme është treguar porta e lartë ndaj qytetarëve të saj, sa vetë sultani në vitin 1734 ka nisur një ferman për të mos ndërhyrë në pronat e një të krishterit. Dhe më tej akoma, në vitin 1755, sultani të rregjë vëmendjen se popullsia e krishtere e Elbasanit po paguan për të dytën herë taksa ndaj portës së lartë. Në vitin 1862 kemi një ferman tjetër që urdhëron rindërtimin e kishës së Shën Haralambit në Kamen të Sarandës. Veçanës propagandistike, ferman të tillë tregojnë frymën tolerante ndaj etnive dhe regioneve jo myslimane. Ky ekuilibër e mbajti në këmbë për 600 vjetë këtë perandori. Kur ky ekuilibër u prish, atëherë u shëmp edhe vetë perandoria osmane. Për pronën, pasurinë, jetën, taksa, për ndërtimin e kishave apo xhamive, porta e lartë ishte të njëjtin qëndrim, si për gjaurët, të krishterët, ashtu edhe për myslimanë. Ja pse feja në Shqipëri asnjëherë nuk u bë shkak për konflikte dhe për çarje. Në koleksionin e fermanëve original që ruhen në Shqipëri, nuk mungojnë as ato që i drejtohen administratës vendore, siç është ky i vitit 1679 për mbrojtjen e pyjeve. Ky ferman i përket vitit 1805.
A i bën fjalë për emërimin e komandantit të garnizonit të Beogradit. Ky Ferman nuk ka lidhje të drejt për drejt me Shqipërinë. Mirë po si vënd e fkinjë, Shqipëria duhet të kishte djeni për një gjithë të tjirë. Ferman të tjerë që lidhen me emërimin e komandanteve të kalasë të Shkodrës, Lezhës dhe Elbasan. Fermani i fundit, me vullën dhe emrin e Sultan Abdul Hamidit të dytë, që ruhet në arkivin qëndror të shtetit, mban vitin 1906. Ai bën fjalë për ndërtimin e shkollës së Nokovës. Po si shpjegohet që në Shqipëri ka kaq shumë Ferman? Nga pikpamja gjeografike, Shqipëria ishte vendi më i largët i perandorisë osmane, skaji më ekstrem i saj. Mirë po në këtë cep të Ilirisë së poshtme, ishte ngjarje, histori, personalitete. Këtu kryqëzoheshin interesat të mëdha dhe rrugët lindje perëndim. Ndaj një vendi të tillë, perandoria osmane dhe ata që e drejtonin atë, s'mund të qëndronin indiferent. Fermanët original që ndodhen në Shqipëri e tregojnë më së miri një gjë të tillë. Ata janë unikal, pasi bëheshin vetëm në një kopje dhe niseshin më njëherë në destinacion. Të 130 fermanët sultanor për Shqipërinë, 48 prej të cilëve janë pronë e arkivit qendror të shtetit, janë tepër të rëndësishëm për historinë tonë dhe për historinë e lidhjeve shqiptaro-turke.